Kanë filluar përgatitjet e edicionit të 51 të festivalit Kosovarja këndon. Si vjet, si pas organizatorve, përgatitjet ka nisur më herët se zakonisht. Sabri Pajaziti, përgjegjës për kulturë në drejturinë e kulturës, ka treguar se aplikimet po bëhen online, të cilat më pas do t'i shqyrtoj orkestra populore. Festivali Kosovarja këndon këto decenit e fundi zakonisht mod në muajin nëntor, por natyrisht përgatitjet fillojnë qysh më herët. Si vetë kemi filluar më herët se zakonisht, audicion është shpallur para dy ditësh, si një lloj thirrje për gjithë të interesuarat në që të morën pjesë në këtë festival. Dhe tjetra është që mundësit janë shumë atleta se zakonisht që kanë qenë më parë, për shkak që aplikimet bëhen përmes rrjeteve sociale dhe bën drejt për drejt edhe te udhëheqësi artistik dhe ansambli i këngëve të Valle Kastriotit, në këtë rast orkestra popullore, që i bën selektimin e kandidatëve. Me 14 orë është data kur do të filloj audicioni zyrtarisht në galerinë e artëve në Ferizaj, më pastaj do të gjatë gjithë kësaj periudhe do të selektohen, do të punohen, do të ripropunohen këngë, do të orkestrohen, do të aranzhohen dhe gjitha këto, si më thonë, segmentet profesionale që bëjnë një festival që të jetë më serioz. Si vjet realizohet edicioni 51 i festivalit, vitin e kaluar ka qenë vit jubilar, ndërsa si vjet është vit i zakonshëm, por natyrisht gjithmonë me synime edhe qëllime sa më profesionale. Dua të theksoj në kuadër kësaj se në gjatë muajit qershor është një debat i hapur për Kosovën e këndon, rrugtimin që do ta ketë festivali dhe këto ditë po mbledhen rekomandimet e sakta që ndoshta jo profilizimi i festivalit, po të paktën disa, si themi, të trasohen disa rrugë se çka më tutje, se siç e dim, festivali Kosovën e këndon misionin që ka filluar ka mbaru moti, emancipimin e femrës shqiptare në muzikën popullore shqipe, po natyrisht është një prej festivalit më të vjetra dhe festivalit më seriozin kuptimin e muzikës e mjefjellë shqipe që interpretohen nga ansambli këngëve të Valleve Kastriotit. Ky festival u mbështet nga Komuna e Ferizajt dhe Ministria e Kulturës, ndonë se ka mjete financiare, po mungon ende një objekt që do të shërbente për të mbajtur ky festival. Mendoj që si vjet themi të paktën një grim se kemi kushtet më mirë financiarisht për shkak se edhe Ministria e Kulturës ka vonë mbështetjen dhe zakonisht Komuna Ferizaj që është një koqire këtij festivali. Mendoj që është pak më lehtë, ndoshta e vetmi gjë që duhet ta diskutojmë që është e hapësirë se ku do të mohë festivali, sepse festivali është si themi e përmbjet një mas gjante të dashamive të këti festivali dhe të shofëm të cilën hapsin do të përcaktohet. Me qenë se është edhe pak herët, ne imi fokusu më shumë që sa më shumë të shpërndojmë me audicionin, edhe në për qendrat tjera të Kosovës, edhe në për pse jo dhe jashtë kufive të Kosovës ku këndohet kënga Shqipe, dhe që me 14 tetor që tjetë një pasqyrë, ose si theme një mirë e fillimit të këti festivali. Zakonshëm festivali Kosovarja këndon bahet në vigjilje të festave të nëntorit. Komuna e Ferizaj gjertash ka formuar 4 festivalet të njohura për publikun, si Kosovarja këndon, festivali teatrove, festivali recitatorve dhe fëmijët e gëzuar.